Qepuri i vogël Milo është shumë kurioz. Ashtu si edhe vet fëmijët, ai çdo ditë gjen veten përballë situatave të panjohura. Gjëja më e rëndësishme është të argëtohesh. Faleminderit zotëri. Duke mësuar kështu të njoh veten dhe çdo gjë të re rreth botës që e rrethon, me ndihmën e mamit, babit. Opa, e ja të shohësh. Sonte ne të dy mund të ham kërpudha të bukura. Milo, mos i prek ato kërpudha, janë helmuese. Dhe mësueses gradualisht mëson t'i jap përgjigje surprizave dhe risive të pazbuluara për rreth. A do të luash ti në një skuadër me Tomasin? Jo, nuk më pëlqen të luaj me djem. Dhe unë mendoj, dashur, se ke të ardhme të shkëlqyer në flaut. Të lumt! Lepurushi Milo vjen me aventurat e reja, të shpejti në tring-tring.